Në këto momente do të ndjekim fjalën e kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Sali Berisha në lidhje me protestën që do të zhvillohet ditën e nesërme në orën 18. Ndjekim pak çastë. Për monopolet të qeverisë që po gllabrojnë xhiron tuaj, apo për taksat që përlajnë dhe ato pak fitime që keni, a keni dëgjuar ndonjë zgjidhje nga qeveria për mungesën e punëtorëve, për informalitetin, por edhe për biznes të mdhej që të ndershëm të këtij vendi? Si për marje tuaja janë si një fëmi i dytë për ju, sa të sigur të ndjeheni, ju me si për, dhe si për marje tuaja, djersa dhe mundimi, për balë klientelës gjakpirëset e dirams, për balë shtetit ku të gjitha institucionet kontrolohen nga ky individ. Bërë një reflektim të thjesht, nësi si për marje tuaja sot ndjehen të kërsnuara, atër mos binja civile për qeveri teknike dhe vot të lirë, edhe për ju është një detyrim, o sot o kur, e rradha jonë. Të fundit, por absolutisht, jo për karancia, thirrja ime sot shkon për të gjithë fërmerët tanë, që janë sot fërmerët më të braktisur, më të nënçmuar në Ballkan dhe Europë. Sakrifica e tyre shkon dëm, qindra e qindra mira tonë të korura hidhen në plera, sepse Edi Rama preferon më shumë fermerët serbë sa ata shqiptarë. Atëherë, mos binja civile për qeveri teknike, për votë në lirë, bëhet një detyrim për gjithë ju si rrugë e shpëtimit, o sot o kur, për qeveri teknike, votën e lirë është rradha jonë. Unë nuk duhet të zjatëm, por sot çdo mjek, çdo arsimtar, çdo punëtor, çdo avokat, profesionist i lirë, apo çdo punoj si ndërshëm i administratës, çdo i ri dhe i moshuar, çdo besimtari, çdo besimi fetar, ju deklaroj se sot të gjithë keni minimalisht nga një arsye personale madhore për dalë nesër në mosbindje civile, për qeveri teknike, për votën e lirë, o sot o kur, e rradha jonë. Nuk a them unë këtë, por ndërgjegja juaj, por nëse veçmas, çdo shqiptar do ketë të paktën nga një arsye personale për betejë, sot të gjithë ne si shqiptar kemi arsye të përbashkëta, kemi arsye të përbashkëta për bashkim dhe veprim. Shqiptarët sot duhet të jenë bashkë për të shpëtuar demokracinë, sepse është mungesa e zgjedhjeve të lira, bllokimi rotacionit që ka sjell mbi ju gjithë fatkeqësitë që përmenda më sipër. Shqiptarët sot duhet të jenë bashkë për dignitet në tyre, sepse jeta në diktaturë nuk ka dignitet, miqtë mi. Nuk ka dignitet kur i kursen fëmis vaktin e ditor të ushqimit dhe heksht për këte. Nuk ka dignitet kur paran e fituar me ndërshmëri dhe lodhje ta vjedhin me taksa, ta vjedhin me gjobat e tepruara. Dhe këte para më pa, dhe këto para më pas shkojnë në fluturime me avion taksit e dirams, shkojnë në borre, prallore, shumë milionë euro të zyres e dirams, shkojnë në ndërtimin e hoteleve luksoze të Rion Velis, shkojnë në xhepat e bashkëshortit strategjik të Olta Gjashkës. Nuk ka dignitet miq kur trafikant me krahët e mbrojtur nga narkopolicia të kanosin si të ishin padroni yt, kur qytetari jeton si sklav me zi shtyrë muajnë, ndërsa Edi Rama, ministrat e trafikantë të tyre, jetojnë si në parajs, si mbretër. Nuk ka dignitet kur shef një deputet të ri që burgoset vetëm sepse të informoj ty se vllau i ministrit brendshëm është ndërmuar për trafik kokaine dhe vazhdon trafiqet në Vlorë. Nuk ka dignitet kur gëlltit çdo poshtrim, kur pranon çdo të keqe, vetëm se kërcënohesh me një rrogë që nuk të del as për nevojat jetike. Duke filluar nga nesër, mos bindje civile pa kthim deri në qeveri teknike, sepse vetëm me qeveri teknike garantohen zgjedhje të lira, vetëm me zgjedhje të lira rotacioni i vonuar realizohet. Dhe vetëm me rotacion, Shqipëria shpëton. Shqipëria kthehet në tokë e mallkuar për shqiptarët
që e braktiset prej tyre masivisht në tokën e bekuar nga Zoti, dhuratë e ti dhe të parve tanë që e mbrojtën dhe e lanë trashëgim. Liria ka një emër, ky emër është vota e lirë. Digniteti njerëzor për shqiptarët ka një emër, ky emër është vota e lirë. Sovraniteti vërtet i një kombi ka një emër, ky emër është vota e lirë. E ardhmja një kombi dhe vendi ka një emër, ky emër është vota e lirë. O sot o kur për votën e lirë, është rradha jonë, faleminderit, fitore, fitore, fitore.